Një voglorë si kjo që ishte të djele në koshare mund ta kishte edhe dëshmori Safet Gjinovci. Mirë po ai, i ishte betuar babajt e ti para se të nisej nga Zvicra për të bënë ushtari UÇK-s. Pe Zvicra orë hin kofi, e këtu u metë. Dhe gjithë mund ka thonë në pa dollë njeri kur së martuhëna, e i pa martuhë në shkuë. E bashkëshortja heroit Agem Ramadani po vlerëson se amaneti i gjithë këtyre luftëtarëve nuk është përmbushur. Ta kanë luftuar që të mos luftojmë ne. Amaneti i tyre sa po përcillet për shofmi në përditshmëri dhe unë mendoj që askush nga ne, por as ata që janë në krye nuk janë të kënaqur. E lideret shtetëror të këtë cilët bie bara e përmbushjes së amanetit të dëshmorëve u bën homazhe luftëtarëve që ranë në betejën e Kosharës para 18 viteve. Disa prej tyre i kishin edhe bashkëluftëtarë që tani udhëheqin me forcën e sigurisë së Kosovës. E presidenti i Kosovës Hashim Thaçi në tubimin për kujtimor të betejës së Kosharës përmendi edhe ish komandantin e UÇK-s Ramush Haradinajin, për të cilin tha se shumë shpejt do të kthehet në Kosovë. Ndërka qafat me të gjatë i dha transformimit të FSK-s në ushtri. Ushtria Kosovës do të themelohet në ditët dhe javet apo muajt e arshëm, por një gjë është e sigurt. Ushtria do të themelohet, do të ruhet partneriteti me SBA-t dhe Kosova do të ketë ushtrinë sikur gjitha vendet e tjera të rajonit. E kryeministri Isa Mustafa siguroi se shteti ka para për të mbajtur ushtrinë. Kemi stabilizuar financat dhe shteti jon ka krijuar parakushte për të financuar një ushtri moderne, partnerë dent NATO-s, të aliancës më të fuqishme politike dhe ushtarake të botës. E komandanti Rustem Berisha kërkojnë nga lideret shtetëror të rishikojnë ligjin për veteranët e mos t'i ndajnë ata. Ndërkaq për betejën e Kosharës, theksoj se nuk e bëri asnjën nga institucionet që thirrën në drejtimin e luftës së UÇK-s.